Spa ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim. Dosjen e ishkri bashkiaku të Durrësit dhe 10 personave të tjerë për vepra penale, falsifikimi vulave, stampave dhe formularve dhe shpërdorimit e tyre. Ndërkohë Spa ka zbardhur shkeljet që rëndojnë ndaj ishkri bashkiaku të Durrësit Van Gjyshdako dhe për 10 të penduarit të tjerë. Spa ka konstatuar shkelje penale për sa i përket procedurës së dhënjes së lejes së ndërtimit të një pallati shumëkaqësh dhe plotësimit të dokumentacionit të tij. Ishkri bashkiaku Dako gjatë miratimit dhe protokollimit të lejes së ndërtimit ka kryer veprime në kundërshtim me kompetencat e kryetarit të bashkisë. Skaq një shkelje tjetër ka ndodhur pas zbardhjes së lejes së ndërtimit, ku janë hartuar në mënyrë fiktive të gjitha dokumentet që përpilohen dhe administrohen nga ndërtuesi. Pas ndërkimit për gjykim të çështjes penale për ngarkim të penduarve, SPA ka kërkuar pushimin e procedimit penal për Meri Prifturi, pasi nga provat e hetimit u vërtetua se kjo shtetase nuk ka marrë pjesë në kryerjen e asnjë vepre penale. Van Gjyshdaku u arrestua më 6 qershor me urdhër të SPA-s në akuzën e shpërdorimit të detyrës.